Sot jemi në Dajç, kena një problem shumë të madh fakt sot në mëngjes, që lidhet me çarjen e argjinaturës në Shirq. Bëhet fjalë për një problem shumë të madh. Un kam fakt paralajmëruar dhe në Komisionin e Emergjencave Civile është kërkuar që të mahen në monitorim të vazhdueshëm. Paralajmëroj që nuk është vetëm kjo pikë, janë disa të tilla dhe për këtë Bordi i Kollimit dhe Ministria e Bujqësisë kanë përgjegjësinë kryesore. Që do thotë detyren për të ushtruar kontrolin, monitorimin 24 orë, si kurse ligju atë sakton, për të bërë këtë të mundur. Jam lajmëruar sot nga banorët në orën 7:30 të mëngjezit, dhe me njëherë kam vepruar duke më lajmëruar Komisionin Emergjencave Civile pranë prefektit të qarkut të Shkodrës. Deri më tani që flasim, asnjë nga mjetet qoftë Bordit Kullimit, Ministrisë, të kujt do tjetër nuk është i pranishëm, po punojmë me mjetet tona për të mbyllur një të çarje të konsiderueshme, shumë të rëndë, që na çon drejt një, e them, një katastrofe të vërtetë kur bëhet fjalë për banorët edhe për gjën e gjallë edhe për jetët e njerëzve. Unë jam shumë e shqetësuar për pavargjëshmërinë. Ne nuk kemi nevojë për manikyr, nuk kemi nevojë për luks, nuk kemi nevojë për taka, nuk kemi nevojë për durë në gjepa, nuk kena nevoj me dojnë televizor, nuk kena nevoj me punu. Ajo që unë kërkoj është që gjithë se cili nga institucionet marrin përgjegjësinë, ne parashikojmë që Bashkia e Shkodër me fondet e veta dhe me mundësitë që po ka, kemi angazhuar 7 makineri deri më tani dhe besojmë që do të mund të mbyllin për një orë. Që nga kjo moment kërkoj mbledhjen e Komisionit Emergjencave Civile, jo vetëm në nivel qarku, por besoj edhe ndër ministror. Shpallja së emergjencës së fatkeqësisë natyrore në kushtet në të cilat ndodhet Ana Mali dhe Dajçi. Dhe e them dhe vazhdoj të them, situata do vazhdoj për më shumë se një muaj. Parashikojmë që pas 3 ditëve të kemi përsëri shkarkime të konsiderueshme për shkak të prurjeve të konsiderueshme. Unë e njoh mënyrën institucionale edhe mënyrën e publike transparente të komunikuarit. Kjo është kërkesë e bërë zyrtarisht, është kërkesë e thënë edhe mediatikisht, që është ja nuk lidhet për 2 ditë e 3 ditë, por po bëhet tashmë, kemi kaluar në javën e 4-të. Dhe mendoj që është minimale përgjegjësia për të shpallur një emergjencë të tillë, e cila nuk është vetëm ligjore, është ligjore për të bërë të mundur zhvillimin e të gjithë instrumentave, të gjitha institucioneve për të përmjete, për inerte, për gurë, për ndim, për thas, për koncentrat. Nuk mundet kurse si që dikush na fal, i fal prefekturës 15 thasa, 15 ton edhe i hall mram në një fushë muriçan. Nuk menaxhohet kështu emergjenca civile. Ne po vazhdojmë ta menaxhojmë vetë. Unë akuzoj qeverinë. Ministri Peleshi fola para 5 minutash. Shpresoj i thash që të më marrësh në telefon kur të vesh në Shkodër. Nuk kam nevojë përsëri me ardhë kërkush i kollarisur këtu. As me bëhet deklarata, me qënë se ma kërkuat deklaratën po flasë, nuk isha nërmend me folë, pra naj, sepse faktet të regojnë vetë, e shumë rëndësishme është që me bëhet punën gjithë se kush, edhe me bëhet mundur që të shpëtojmë njerësit. Kjo është apeli. Jemi dy fshatra, kemi Shirqin në Mushatin, një sërë institucionesh, një zonë që tashmë po shkatërohet nga të mjellat dhe bëhet fjalë për një dam të konsiderueshëm që i kalon, po shkojmë rreth 300 banesa deri në këtë momente.